Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë si u gjejmë edhe me emisionin e sontëm të drejt për drejt provita bashkë dhe të qëndrojmë pëthuaj se një orë të plotë dhe në shëqëri me dy mjek të cilit na vinë nga Spitali Klinik i Tetovës Mësak do të flasim për qendrën COVID-19 në Tetovë me mua dhe me ju sonte drejt për drejt doktor Gzim Nuredini, koordinatori qendrës COVID-Tetovë. Mirëmbrëma, falënderit për ftesën, është dera ime që të jem në këtë emisionin tuaj, edhe pse për fatkeqësisht jemi me një qendër e cila i takon një pandemie botërore, por sigurisht edhe për këtë temë duhet të diskutojmë. Gjithsesi, prezantojmë tani edhe të ftuarin ton të dytë, i cili shumë shpejt, pas 6 muaj, do të jetë edhe specialist i pulmologjisë, që do të thotë doktor Rushdi Recepi, specializant, por aktiv në qendrën COVID-19 dhe gjithnjë në shoqëri me pacientët për të qenë aty në rast nevojë, ashtu si që ishi deri tani, do me thë 24 dhe mendoj se pak orë patët për të pushuar dhe erdhët këtu në provita për të qenë këtu për gjithë ne dhe shikuesit cilët ndoshta më vonë do kenë mundësi të ju pyesin për ndonjë dilem apo shqetësim të tyre. Përshëndetje për juve dhe gjithë teleshikuesit në vend dhe më gjërë nga në shohen. Unë sa kom mbyllur kujdestarinë e fundit, edhe me që u morën vesh me thonë, duhet edhe këtu të marim pjesë aktive. Është kohë që tani kërkohet maksimumin nga neve, mundohemi të japim, urë që jemi eficient aqë sa kërkohet. Përshëndes gjithë, shprej një homazh të thellë për gjithë kolegët, me thonë që humbën jetën në krye të detyrës, po jo se lëmë pangushtuar pacientët, por me thonë në radhët tona kemi humbur shumë miq, me thonë kjo është rëdhimshme, uroj që në mos përsëriten kështu situata në të ardhme. Ndoshta edhe nga ana jon për kolegët e juaj dhe për të gjithë ata. Shkojmë fillimisht një mendim të juaj, domethënë rreth gjendjes me pandeminë, por normal kësaj radhe ne do të përqendrohemi për kushtet në të cilat trajtojnë pacientët e qytetit të Tetovës, ku e dim se edhe Tetova është një qytet ku kemi mjaft të prekur me virusin korona dhe normal se si do të funksionoj dhe funksionon kjo qendër. Me qeni koordinator, do të filloj me ju, doktor Gzim Nuredini. Mirë, do më thonë ne në Tetovë për fatë mirë kemi edhe qendrën si njësi, qendra COVID, i cila mu për këtë është krijuar për këtë qëllim, të ketë mbikëqyrje pacientët të cilët janë me COVID-19. Në spitalin tonë, më thonë menaxhmenti i cili funksionon tani, përbohet për një grup pasi bëm në një reorganizim të ri të punës, për arsye se për të krijuar qendra COVID, duheshte ne që të bëjmë një reorganizim të ri, ashtu që mjek të ndryshëm morëm prej reparteve tjera, motra medicinale, pjesë teknike, ashtu që e krijuam këtë pjesën teknike. Gjithashtu, në pjesën e spitalit tonë, bëm edhe dik pjesë tjera, të cilat janë apostafat për pacient me COVID-19. Dhe me thanë, gjithsejt tani në këtë moment që jemi duke biseduar, ka 42 pacientë hospitalizuar, nëse mbrenda kohës nuk ka ndonjë të lëshuar në shtëpi. Edhe reorganizimi normalisht se nuk është i lehtë, pasi që një pjesë e specializanteve të cilët studiojnë në qendër në këtë universitetin shtetëror të Shkupit, edhe ato i kemi këtu, një pjesë të mjekëve AM i kemi gjithashtu të angazhuar, ka edhe mjekë të cilët më një vullnetarë janë paraqitur, por ne si zakonisht jemi si pjesë kryesore, normalisht menaxhmenti kryesor është pjesa e sëmundjeve infektive, ku atje kemi infektologët në krye të detyrës. Sigurisht se nuk është lehtë të menaxhohet gjatë kësaj situate, kur ne gjatë krimeve të grupeve, timeve, mbrenda kohës do të ndëgjojmë se ndonjë është pozitiv në një tjetër në izolim, mësoni se kemi pasur edhe vështirësi të tilla. Por ato të i lam anësh, se i përket punës ne që e bëjmë, puna ajo ma kryesoria është, dhe me thonë, sëmundja është me dërtet shumë serioze, e cila kërkon një staf shumë të pregatitur, mandej punohet për një sëmundje ku e gjithë bota nuk ka ndonjë përvojë të mirë,
ose nuk ka përvoj, pasi që është rasti cili e paraqitur së pari herë, nuk themi se bota është në një konfuzitet, por besoni se çdo lloj protokolle që jemi ne kolegët tanë i kanë me vete, por vetë virusi si smundje është i paparashikuar, pasi që ai ditë të veprojë në mënyra të ndryshme, duke dhënë pasira klinike të ndryshme. Të ndryshme tek secili individ ose person në vete, po. Që i takojnë lëmijëve tjera. Çfarë bën ende më të komplikuar situatën? Smundja nuk është vetëm smundje infektive, është smundje e cila i kaplon edhe lëmijë tjera, ku kërkon specialist të lëmijëve të ndryshme. Do të thonë është një smundje multisistemike, ku do të thonë në terapinë e pacienteve me COVID duhet të kiqen si kardiolog, pulmolog, nefrolog, gastroenteropatolog. Do të thonë është një smundje me vërtet e paparashikuar, edhe besoni se edhe infektologët, edhe mjekët, kolegët tanë e kanë vështirë, pasi që do të thonë përvojat nuk janë të aqë sa të se sa e keni vështirë, se në qëfar kushte punoni dhe a ju mungon diçka po jo ju si qendër COVID do ndalemi doktor, pasi t'ja japim fjallin tani edhe unë do e them pulmologën nga se për 6 muaj dhe ashtë zoti do ju kemi dhe me than, edhe atër ndoshta do vini edhe si specialist i pulmologjis si po përbalin ju me pandemin në teto edhe doa të vazhdoj paralelen që tha kolegu. Edhe ne si në gjithë botën, më thonë, fillim patëm gogja vështërsi, derisa të kapëm trendin. Kjo që e një trunditje për gjitha sistemet shëndetësore në rang bote, jo më për neve që jetojmë Balkan, më thonë, Balkan e shofë një shumë relativisht njëtë, më thonë, me edhe këtu në Maqedoni, patëm një fillim, më thonë, ishë një trunditje, por ekipet shëndetësore, kolegët, në krye me profesoriatin, bën një përpjekje që situata u kap në dorë, u rimor dhe ecën. Jo që nuk pati trunditje, jo që nuk ka paknaci ose të themi, mund të themi lëshime? Jo lëshime, nuk duhet flasë, përshkak se për lëshime do flasin ekspertët e mjekësisë ligjore, nuk është puna jonë që të vlerësojmë për lëshimet, ne jemi në fazën e punës. Me thëmë, këtë moment nuk jemi duke borë kalkulimet për situatën. Ka ekspertë veçantë që bëjnë një vlerësim këtilë. Ju i trajtoni pacientët me fjalë tjera dhe kujdesini për shëndetin e tyre që sa më tepër dhe sa më shpejt të kalojnë virusin. Ne trajtojmë vazhdimësi që nga gjeneza e pandemisë ne kemi qenë në krye detyrës si institucion, si spital klinik. Qendra jonë klinike është një qendër multifunksionale, për shkak se pacientët janë, me thonë, multisistemik, me thonë, faktisht sulmon gjithë sistemet virusi SARS-CoV-2, në institucionin tonë shërben të gjithë. Kras shtrimit, që përmendi doktori që kemi diku 40-50, se për shkak se ki numër është edhe dinamik, kemi raste me shumë shtrim me mërënda ditës, kemi raste që rekuperojnë, por fatkecisht kemi raste që ka njerë do t'japim edhe një bilans për një kronik të zesë. Kjo është një linare që nxanë në gjithë spitalet. Tek neve, prej momenti që paraqitet pacienti, me thënë spitali është ajo institucioni statik, spitali nuk shkon të shpije, pacientët vinë të spitali. Momentin që vinë pacientët, mendoj se është një pritje adekuate. Në cilin moment duhet vinë dhe vinë pacientët, doktor? Ne duhet të flasim kur vinë. Me thëmë kur vinë tani do flasim. Ose kur duhet vinë, po? Kur duhet vinë do flasim me një moment qeter. Tani të bëjmë një përshkrim qëfar në gjanë institucionin tonë momentin kur paraqitet pacienti. Më automatizëm nga ekipet e mjekve kujtestarë që janë në ambientin e pritjes të cila quat ambulant, ashtu u thirët në gjithë nivel shteti, me thonë bëhet një bilanci për gjithë shumë. Me automatizëm, me thonë bëhet një pasqyrë e gjakut, me disa parametra shoqëruës, për të parë një ku është gjendja funksionale, cilat janë parametrat biokimik. Pas saj, me automatizëm kalohet në repartin e imazherisë, me thonë repartit infektiv ose intern që janë bashku tani, ki konfigurimi që e përmendit doktor Gzimi, tani kjo është bërë një fuzion i mjekve, i specializve ndryshëm, të cilët i bashkërëndojnë forcat për të dalë nëndim njërzve në nevoj. Ekipet shoqëruese që i kemi kras mjekve klinqis, me thonë kemi repartin e biokimis, kemi repartin e mazheris, të cilët janë 24-7 në shërbim të gjithë populatës. Shërbimi vlerësoj sa është
një standardi të kënaqshëm, është një standardi të kënaqshëm, kjo, me thonë, i referohet asaj, duke u ndërlidhur me situatën edhe me sukseset që tregon. Për shkak se nuk jemi duke dëgjuar që atje po bëhet dënim ndryshën nga qytetet tjera në Republikë. Mendoj se ka një ekuivalencë mjekimit të mjaftueshme. Ideja është, me thonë, që pacientët të shërbehen, marrën shërbim. Gjatë pranimit të pacientëve, i bëni aty për aty testin apo? Institucionit që bën test është institucionit shëndetit publik. Po, por rastit urgjent, apo jo kur sjedhin, do me thonë, në klinikë? Shumë pak ka rëndësi. Se përmenat, do me thonë... Neve jemi mjek klinikist, edhe në klinikë neve merimi me pasojë që ka shkaktu virusi. Duhet të themi edhe një diçka që të jemi pak më të kapshëm, më të sqarueshëm për popullin. Virusi në organizëm nuk jeton më tepër se sa 14 ditë. Por, me thonë, ka raste që ditën e 8 më nuk i gjenë në një organizëm të gjallë. Ka raste kur neve pacientët na vinë edhe po të bëjmë në sekondin e parë testin, nuk e gjejmë pozitiv, po e gjejmë të negativizuar. Momentin që e kemi në testin SARS-CoV-2 negativ pacientin, në asnjë moment nuk i themi derën e spitalit ke mbyllur. Por ama, virusi ka bërë ciklin jetësor, ka bërë gjitha të komplikimet, ki të vinë me thonë me një oksigenim të zvogëluar, kemi parë edhe shifrat cilat janë alarmante edhe mbase jo të kapshme, të akceptueshme, kemi pranuar edhe pacient me 25 oksigenim, që është një numër e jashtëzakonisht i vogël, por ama, po të thotë njerëzit, njerëzit thonë ka qenë jetë gjatë, ka qenë ekipi ati, ka qenë mjetët e nevojshme, në repartin e smundjeve të brendshme që kemi bërë COVID tani, COVID tjetër, ati kemi edhe pajisje të cilët i quajmë ne si kështu pajisje jo invazive respiratore, që në fillim u kuptu, u dha alarmi, u dha mesazhi se tek neve në maqinë nuk funksionoi shumë mirë rastet të cilët u intuboshin, atë, si thonë, respiratorin e famshëm që filluan edhe, që filluan me, u filluan, më thonë, çdo cep, çdo lagje diskutohet për këtë, ne, në asë një moment në spitalin tonë, në qendrën tonë, nuk mi pas pacient të intubuar, gjithë to që i kemi pas, i kemi trajtu me mjekim, me pajisit veçantë. Rastet të nëse nuk i keni zgjidhashtu, ose nuk keni pasur sukses, ka pas rastet kuri dërgoni në Shkup, doktor? Mendoj se klinika jonë është në krye të detyrës që të mbuloj gjitha rastet. Ideja është, për kapricët të njerëzve, me thonë, Shkupi nuk është shumë lartë nga Tetova. Në base duhet kap edhe një qendër evropiane. Me thonë, për kapricët personale. Mendoj se qendra ofron gjitha kushtet, ose standardet, protokollet tani nuk janë më në gjep. As timin, as doktorit, as në i kolegit tjetër. Po protokollet e mjekimit janë në gjitha institucionet relevante, kolegët tonë dinë të lezojnë shumë mirë, me thonë, revistat më nëso, edhe ati ka konstatime, konkluza, të cilat janë shumë dhe me thonë se për neve. Një hurit bazë që i kemi, tani vetëm i updatirim edhe fillojmë bëjmë punën. Me thonë, në vazhdimësi jemi duke bërë punën, edhe kjo që nga stadet e para që u paraqit pandemija. Nuk që e diçkat, me thonë, e ka përdish me letë, por ne e rimorëm vetëm. Momentin që u futëm, faktisht në futën nga pacientët, përshkak se erdhë virusi, nga erdhë. Nga erdhë në nuk e di, me thonë, ideja është që në fazën e parë, tani bota është gushtu, nuk është ajo bota me pandemit e para 100 vjetëve, që në bas 3 vjetëve kam rrimi në shtetë tjetër, po tani për 5 orë, me thonë, shëtit botën. Logaritën e së u paraqit për herë të parë në Wuhan, në Kinë, mërënda 5-6-7 orëve, mbriti një udhëtar edhe në Londër, edhe në Paris, edhe në New York, edhe në Amsterdam, edhe në Tiranë, edhe në Shkup. Ne dim që ki virus ka një virulencë jashtëzakonshme, në fillim ka pas minimum një R, ose një shpërndarje minimum, me thonë, një individ i smur ka arrit dheri në 3 të infektoj, tanit, me thonë, kemi një R, këtë rënd, me thonë, ose aftësinë replikuese, të virusit, autoritetet e matin gjithë ditë dhe referojnë, tani i vlerësoj se jemi diku të 1.1. Me thonë, një individ pozitiv, ka mundësi vetëm një tjetër të infektoj. Maksimumi 1.1.
ka një dhënë tjetër që thotë që sa më virulent jetë virusi, më thënë sa më virulent, sa më tepër që shkaktoje të arandoj gjendjen shëndetësore të organizmit të një pacienti, aq më tepër ki njëri është infekcios për rrethin. Logaritet që njerëzit që janë me simptomatologji më të lehtë ose asimptomatik, logaritet që kanë një shpërndarje shumë më të ulët, diku 0.6-0.8. E kupton, me thonë, këtë diferencën, di njerës mur, të infektojnë, me thonë, ki që është asimptomatik, duhet bashkohon di asimptomatik, që njës shëndosht i transmitojnë. Ndërsa, në këtë stat që flasim, kjo është e dhonë nga autoritetet, nuk është e dhonë të cilën e kam shpiku une, një smur ka mundësi vetëm një tjetër të infektoj. Për shkak se virulenca... Edhe pse, po, tani ndoshta kështu është, në fillim kishim do me thonë, apo jo, gjatë gjithë kohë, se tashmë pothuaj se një vit po bëhet prej paraqitjes rastit të parë në Wuhan e në vendet e tjera, dikur ishin këto statistikat të ndryshme, do me thonë, kalkulohesh dhe me shifra se një person mund të prek shumë atë, por do ndalimi ne edhe në këtë, qofim tani edhe koordinatori dhe me thani kësaj qendre. Mendoni ju se i plotëson kushtet këtë qendër COVID, nuk isha, ju e dini se tani edhe ne përshka këtë parandalimit ose thënë mësa këtë reduktimit të kuadrit ton, të kolegve dhe me thënë rotacioneve që po i bëjmë në punë, nuk kemi mundësi të vim, qofim si po funksionant këtë qendër. Mendoni se i plotëson kushtet qendra COVID në Tetov për t'i trajtuar pacientët dhe më pas një përshkrim të shkurtër ju lutem se si funksionon këtë qendër në aspekt të bashkëpunimit apo jo edhe me ndihmën e shpejt nga se kemi të bëjmë domethënë me një qendër ku vinë zakonisht pacientët me simptoma më të rënda se pjesa dërmuese e pacientëve po trajtohen tashmë në shtëpi edhe prej mjekëve. Se përket kushteve që bëhet pyetje, gjatë riorganizimit... Dhe shfrytëzojnë, nëse keni mungesa, nëse keni probleme, mund t'i theksoni, ndoshta të kusht do në ndëgjon dhe... Në fillim menduam se vetëm hapsira është problemo se shtretërit, ma ndë e pamë se gradualisht do të nadale edhe kuadri munges. Dhe me thonë, nuk mundemi ne të kemi kapacitet pa kufi për të pranuar. Ashtu që ne do të vije para dijave, si filloj situata, them drejt menaxhmenti, jo se ishim në një panik, por mjaft në shqetësoj, edhe ne atë shumë si qel, e morëm me mjaft seriozisht këtë situatë, por për fatë mirësisht, para një javë me patëm një rritje jashtëzakonisht të madhe, edhe këtë javë që kaloj, ka një rramje, ullje, dhe më thonë të numrit të pacientëve për fatë mirë. Edhe, dhe më thonë, problemi numër një do të ishte nëse rritej numri kuadro, jo vendi, jo apsira. Kuadro për arsije se besoni të të krimit grupeve, timeve, ne kemi një numër të masë që janë pozitiv, izolim ose pozitiv. Mëndi ka edhe motra medicinale të cilët kanë edhe të sëmuar në shtëpi, që edhe ato se një angazhoni, besoni se edhe të mësuarit kanë, nuk them frikë, por edhe ato kanë familjarë në shpia, shu që edhe kjo e bën pak më të vështirë. Por ne, në këtë aspekt nuk patëm, flasë për këtë numër që tani e kemi, ndoshta kemi edhe një hapsirë për të zgjeruar edhe pak, jo shumë. Nëse thash rritej numri, besoni se ne me njëherë do të kishim pas probleme edhe, por qëfar është e mirë, ne pas e paraqitëm këtë Ministritë Shëndetësisë në përmjet drejtorit dhe menaxhmentit to, edhe u intervenuar duke u hapur edhe spitalet e këto private që janë gudia, a jeni të informuar breda dijave që u bo, dhe më thonë, tani kanë intervenuar edhe spitalet private dhe cila du t'i ofrojnë shërbimet e tyre me kuadrin e tyre, që nëse ne eventualisht kemi rritje të numrit të pacienteve që nuk kemi vende, sigurisht se një të nko me njerë të bëjmë transportin e pacienteve. Por, ideja është e kështu, nëse fillojmë të jemi në fund të pranimit, nëse nuk kemi shtretër, ishte ideja që të bëjmë një farë skenimi të kretë spitaleve, edhe këto qendrave ku janë të private, të kemi një farloj koordinimi ndërmjet nesh, ku ka vendet lira, nëse dikun do që nuk ka vend pacientit, mos mbet asin pacient në asin një kohë për jashta. Dhe më thonë, kjo ishte ai qëllimi, por për fatë mirë, them edhe njëherë, këtë nuk do ta bëj publike, kështu të rinë atë shkomot populata, se si duket ndonjëherë edhe është negative, kur themi ra, jo
ai trendi që kishte një hipi. Po prap nuk pi dije se mund të rritet sërish me më njëherë pas disa ditëve, po nuk. Ne flasim rramjen atë kuptim që tha edhe doktori para, domethënë kemi zvoglim të numrit të pacientëve në ambullant gjatë pranimit. Domethënë ajo një signifikant të tregon se diçka mirë po ndodh. Spitali ende i mbushur. Domethënë nuk ka mbrazh. Por kemi edhe pacientë të cilët janë më mirë, domethënë sikur na shkon ka e më mira që numri i madh mund edhe të shkojnë të shërohen në kushte shtëpiake. Ku pjetët edhe për menaxhmentin. Ne kemi edhe një pjesë tjetër, e cila është si pjesë si thënë pjesë përbërëse e shërimit të pacienteve COVID, po ato janë post, më thonë, post COVID-ale, edhe kemi këtë spitalin e smundjeve të mushkërive, ku pacientët pasi dalin prej nesh, normalisht ka dhe pasojat të cilat nështë të bisedojnë gjatë emisionit. Do të shfrytëzoj rastin se me gjitha të ndojë thëmë pulmoljak, po. Nëse do mund të... Ndërlidheni me mjëtë? Ndërlidheni, me thonë, nuk bëjë se po arsjetoj diçka. Momentin që me thonë njau kjo situata, nuk pat një sistem shëndetësor në barë botën që nuk pati frikë, që nuk pati një trunditje. Se gjithë me duhet në fillim se duhet një trunditje e vogël. Nëse bëjmë një krasimi tërmet 3-4 balë, një 20 sekonda, edhe një kasolle e mbanë. Po kjo, me thonë, është një tërmet që zjatën diku 9-10 mujë, mes 6 edhe 7 balëve. Plasaritje a ka? Ka gati në çdo ndërtesë. Me thonë, unë gjek vazhdimisht të dhënat e fundit, kjo problematik në rang bote, me përshtim të Gjermanisë, e cila, nëse e them drejt, nuk du në bajë përgjësi këtë, ka shtretër më te përsesa që duhen gjatë gjithë kohës. Por ama, lidhja e spitaleve është një oponent se fuqishme atje ndaj qeverisë. Vetëm shteti cili ka shtretër të bollshëm edhe kapacitete është vetëm Gjermania. Gjithë shtetet tjera janë në panik. Gjithë politikat, me thonë, botërore, këtë punë e marrën me shumë rezervë. Këtu nuk ka trimëri. Doktor, këtu s'ka trimëri. Jeni pulmolog. Kemi dëgjuar, do me thonë, se pacient kalojnë në virusin korona me simptomat të lehta, por kemi edhe pacient të cilët, do me thonë, jo vetëm që ka një pashqyrë më të rëndë, por ata pastaj kanë edhe komplikime në organet të ndryshme si të shtatë, jo duke filluar nga mushkrit e kështu me radhë, me që jeni pulmolog, qëfar ndodhë, do me thonë? Në kuptimin epidemiologik, ka një ndarjet madhe. Me thonë 80% me 20%. Që të zbërthej këtë 80%, 80% janë pjesa asimptomatike ose me simptoma fare të lehta. Hëse ishte gripi që e pata vjetë në këtë stin, në këtë pranverë, hëse ishte viroza, hëse darka nuk që e mirë, hëse ndajta në ftohtë, 80% janë pjesa asimptomatike, por këtu kanë, këtë 80% që në kanë një ndarje tjetër, 35% me thonë janë zero simptoma. Ndërsa kjo 25% që mendë kësaj 80-qës, kjo manifeston klinik të letë. Që për inerci, me thonë, nuk i vetë emri si dohet. Ngelet një situatë që kalimtare. Ndërsa në këtë 20% kemi një 15% që endet, me thonë, derë-nderë, zhvillon gogja klinik, gogja komplikime, edhe kemi një 5% të këtyre të cilët kalojnë në spitale, në klinika, edhe atë me ditë të stërzjatura të shtruara në përreparte. Mesatarja e shtrimit është diku 14-16 deri në 30 ditë, flasë në nivel shteti. Për te kësa, shtrimet janë gati edhe të pa arsjetueshme. Menaxhmenti i institucioneve do duhet gjejë zgjidhje, në Maqedoni për fatin e keqë nuk kemi shtëpia, me thonë, azile për njerëzit në moshë, për shkak se grupi më interesuar është ka një proporcion drejt meritjen e moshës. Si rritet mosha, edhe interesimi i smundjes është në proporcion të drejt. Me thonë, frekvenca është më e madhe te mosha e tretë, te njerëzit me smundje shoqëruese, kardiomiopatit, diabeti, smundjet reumatizmale sistemike, mos i lo pa i përmendu se në duken si të mjetë edhe nuk i llogaris smundjet pulmonare obstruktive, astma, edhe smundjet tjera shoqëruese. Me thonë, këto
këto janë në më të favorizuar, në kuptimin negativ, kuptimin e ecurisë negative të smundjes. Njerëzit me masë muskulare më të vogël, po ashtu, raport me njerëzit të cilët janë muskuloz, njerëzit obez, edhe këto janë njerëz grupa target, me thonë që janë në... Disi me vështërsi e kalojnë. Me shumë vështërsi, jo, këto si mbas gjitha gjasave janë të ki 5% shi, i cili është pak më fatkeq në gjithë këtë situatën. Këto që doja dalin, do kënë qëfar të tregojnë. Këto që doja dalin, do kënë qëfar të tregojnë. Vetëm ti përkujtoj shikuesit se në studio kemi doktor Gzim Nuredini dhe doktor Rushdi Recepi nga qendra COVID në Tetovë, dhe se linja telefonike janë të hapura, shikues të nderuar, për çdo dilemë që keni apo pyetje, këtu keni pulmolog, keni edhe mjek tjetër, mund të paraqiteni dhe të merrni mendimin e mjekëve që ka të bëjë me simptomat apo ndoshta pse të mos themi edhe mënyrën e trajtimit. Doktor, do kisha dëshirë nëse do më lejosh jo më tepër sa 2-3 minuta për shkak se besoj se ngela mbush në pyetjen që më shtrove. SARS-CoV-2 është smundje multisistemike. Nuk është vetëm ashtu si mendojmë ne smundje respiratore. Po të shohim simptomat e para janë ato të cilët shkurt do mundohem që të bëj një zaurim situatës. Kjo intereson sistemin ORL, hold to fit. Se gjithë shka po më duke të fillimisht njësë prej shqisave të nuhatjes, apo jo? Fillon me shqisat e nuhatjes, pavarësisht se njerëzit e akceptojnë këtë problemin me humbje nuhatjes edhe shijes si problem të hundës, por unë duke shka thonë se kjo është një komplikim direkt neurologjik, përshka këse akceptimin e shijes dhe nuhatjes nuk i bën hunda. Hunda është vetëm organi senzor që dërsa dhënët përpunohen diku më brënda. Intereson me thonë sistemi nervor, intereson sistemi muskulo-skeletor, se gjithë njerëzit raportojnë 3-4 ditë dhimbjet më dhaja të gjithë trupit. Intereson sistemi gastrointestinal. Është vërtetuar që në feqet ose në diaret, shumë njerëz raportojnë për diaret, edhe në të vjellat, kryesisht në feqet e personave të cilët kanë rezultuar pozitiv, është referuar për gjetjen e RNA-së së virusit aty brenda, me thonë intereson edhe sistemin gastrointestinal. Pavarësisht se ne minimizojmë edhe këtë dim që afaturojmë darkës, drekës ose një diçka e tjetër. Intereson sistemin kardiovaskular, direkt me thonë vetë miocitin. Intereson atë që e ka epiqendra në qelizën e pulmonit ose të mushkërisë. Këtu ndjana e ndryshimi ma drastik. Në fillim, vetë mushkëria poson një humbje të elasticitetit, me thonë puna e parë. Pastaj shkon deri te reduktimi i hapsirës gaz shkumbyese, edhe rritje e dëndësisë vetë organit. Këto janë ato komplikimet më ndaj. Kër flasim për mushkërin, flasim për një organ i cili është i super specializuar. Të fillojmë të jemi më praktik. Nëse kemi pejse shumë thjeshtë, e regullim edhe vetë. Por kur bëjmë fjalë për një pejse shumë të specializuar, me thonë, iPhone-i është moda tani, gjithë e kanë, nuk di nëse dikush regullon iPhone-in vetë. Edhe po të prishet, e ka halin se duhet të hethë. Edhe të pulmoni jemi të një organ i cili është i super specializuar. Defektet, ndryshimet që ngjajnë, ka mundësi që të jenë të parikuperueshme. Ndaj, duhet jemi vigjilent, si ne, si punonjës shëndetësor, si mjek të shtëpisë, të familjes, si vetë njerëzit të arrisin kushiencën, që të komunikojnë profesionistët, që në fillim. Nuk duhet që situata të precipitoj dhere në shkallë, sa që nësë të kemi invalidet e arshëm nga ndryshimet e pak thyrshme që pëson vetë mushkëria. Nuk jemi këtu për të bo prognoza u gurzeza, por ama ato që i kishim fare në fillim, me thonë, periudën mars, prill, maj, qëshor, kori, gusht, me thonë, haru kur ka qenë qëshori. Nuk di kush mba mend kur ka qenë maj, kur ka qenë prilli. Nëse di kush më thotë, letë më thotës, po pacientët, sot i kësa i ditë e shkojnë sorëllatën dërë mdojnë. Përshka këse kanë zhvillu disa ndryshime shumë serioze në vetë organin e frimaris. Do vazhdojmë gjithsesi edhe me çështje tjera, doktor, në rregull se jemi tani dy bashkëbisedues këtu. Doktor Gzim, një pyetje tek ju, do të thënë, si do e kishit shpjeguar ju mënyrën e lëvizjes ose qarkullimit të pacientëve? Kemi pacientë siç thash, të cilët trajtohen në shtëpi nga mjeku am deri në një moment të caktuar, edhe atëherë, do të thënë, duhet vinë tek
qendra Covid nëse I përkeqësohet situata, apo si ju do I kishit sqaruar qarkullimin e pacientëve. Pastaj edhe mos t'i harrojmë edhe pacientët që janë me sëmundje kronike, po me gjitha tani deshëm apo jo, po duhet gjithçka të flasim dhe po flasim rreth pandemisë. Kjo ajo pyetja më kryesore, them më problematike, ku mund bëhet ajo diferenca ndërmjet them Covidit edhe sëmundjeve tjera virale. Dhe më thënë, gjdo pacient, gjdo qytetari cili ka simptome, si temperaturë, kolitje, ankesat të ndërishme të sistemi dhe respirator, dhimbje muskë e kështu me rath, e pa tjetër duhet të paraqitet të mjeku familjar. Ndodhë që kemi stërmbushje ose pritje të pacientëve në klinikat infektive, për arsye se nuk I marin konsultimet të cilët I jep mjeku anë. Dhe më thamë, pa tjetër të meren me udhëzimit të mjekve anë. Mandej, nëse mjeku anë gjatë kontrolit e konstaton se duhet pacientit të testohet, e mundën në mënirë automatike të dërgoje për të testuar. Ka një variant të bëje vetëm testin ose të japë udhëzim për në klinikën COVID, në ambulantën e COVID, ku atje mandej do të bëhen ekzaminimet tjera. Duke menduar se pacienti I cili do të shkojë në Covid tjetër ka simptome pak më të rënda. Se shumica e pacientëve mendojnë se që janë them të lehtë, të mesëm, po besoni se nuk ka ndonjë protokoll terapie e dhënjeve. Çdo ne tani edhe në spital, po edhe në shtëpi bëhen një lloj observacioni ose ndjekje e shëndetit. Edhe për atë unë e vërej se ka mjaft komunikime dhe mjekëve anë dhe pacientëve të ndjekët situatë dhe ato lirisht mundë edhe në përmjet mobilave të paraqiten, pa mos u shkojnë fizikisht, edhe pse edhe kanë të ndaluar. Më thonë, kjo një në variant të komunikimit. E tjetër në sëndjine pak me rëndë të shkojnë në klinikën e smundje infektive, ku atje bëhet observimi, si që ta doktori, edhe normalisht edhe testi bëhet nëse në pozitiv, nëse nuk ka nevoj për hospitalizuar, a I do t'izolohet, edhe do t'filloj me terapin, normalisht se terapin nuk ka këshyti qëfar terapie, dhije qëfar terapie marri pacientët shpi, nuk ka në një formullë dhe ndë nuk kemi në protokoll. Kjo bën një shqetsim, se ndërpres, doktor Gzimi, bën një shqetsim të jashtëzakonshëm, ki keq menaxhimi, keq administrimi në vete I antibiotikve, Tu edhe mjekët e familjes janë në një presion të madhë, përshka këse vinë njërzit me thonë me shablone, se më halla ka pi diçka, me thonë do të marrën edhe këto. Kjo është shumë e rëndë. Ndërkohë që ne tani po flasim, me thonë në rëngë bote, mrenda një viti I vdesin diku 700.000 njërës, që I bjen më tepër se sa një njërë për çdo minutë vdese nga rezistenca antibiotikve. Vetëm po përmendi një studim të muajit të kaluar që u bë në një revistë të smundjeve infektive në Angli, që ka pas në epiqendër 2000 raste të hospitalizuara, me thënë të hospitalizuara të ndjekura, nga këto 2000 raste 72% e këtyre kam pas të administruar minimum 1 deri në 2 antibiotik në këtë periudhën pre-hospitale, Ndërko, nga gjithë konstatimet, përshka këse është studim, edhe kjo është relevant me referenca me gjithë shka, vetëm 8% e këtire pacientve të cilët janë hospitalizuar, kam pas nevoj për administrim të antibiotikve. Ne e harrojmë këtë momentin e parë që antibiotikët nuk është se kara flamën më halë. Me thonë, kjo është e rast individual, për zë njërin. Antibiotikët nuk guzojnë asë një moment përdoren pa u instalu infekcioni bakterial. Nuk ka asnjë protokoll që është I qëndrueshëm, I cili neve në rekomandon, jep një antibiotik për preventiv. E këtu dhe me thonë është një dilemë, sinqerisht, është një dilemë e madhe. Në asnjë moment, para ditës 5, nuk lejohet administrimi I antibiotik. E qëfar pëndodhë me ditën e 8, doktor, ditën e 9, kur atëherë, për shumë, dhere sa jenë gjendje shumë të themi, stabile për njerë për keqësohet gjendja. Pas taj po akuzohen mjekët ose specialistët se nuk I keni dhënë nga ana e qytetarëve, nuk I keni dhënë antibiotik me ko. Shumë rëndësi është si evoluon së mundje, dhe më thonë, doktori I tha një, unë mendoj se ka rase kur 2-3 loj antibiotike veç I kanë marë pacientët, edhe kjo një apel publik, dhe më thonë, në për barnatore edhe farmacizve edhe ato që përnojnë, du të kejnë kujdes antibiotik asësi
i lutim në këtë kohë tani. Le të presim deri dalim në qershor. Do të thon, asë si antibiotik. Unë di rasti se pacienti ka marrë një dimë se me dhe tretë. E pastaj ka shkuar të mjekin? Andë qëfar ndodhë, kërë të shkuar në klinik, në atë arsenalin, armën, e kemi hargju se pacienti ka konsumua suma met, amoxiklaf, ose dhe antibiotik tjetër, ma ndaj kërë të vijë në klinik, arsenali cili atë kanë edhe spitali, tani ato bakteret kanë kryo rezistencë në tyre. Ashtu që një loj se COVID-jes mundje virale nuk ka nevoj për antibiotik. Mjekët në klinika i bon ka analizat që i bon e ku e di për afërsisht ansë mundje bakteriale, por në fillim a e vetëm djekët, nëse eventualisht rritën ka një farë kriteri kur kemi rritë të leukocitëve, gjithashtu edhe probleme me gjakun, me trashe në gjakun kemi. E në kemi ramje, du të tërgojë ndoshtë doktori mandej, edhe atër dhe përthonë, me ndohet së nësë mundje bakteriale, por prap ka protokoll, kur e si. Nësë ju i keni hergjuar, thash, disa loja antibiotik parë, ma dhe vinë pacientin djedje të rëndë, me dvërtet është rëndë edhe për klinike. Unë mendoj se tani balafaqohet jo Macedonia, por krejt bota me këtë problem të rezistencës së baktereve. Oshë një uti se mendoj se në krejt botën starti që është me kortikosteroide dhe antibiotike edhe ma ndhej kur vinë në klinike ose vetë edhe në klinike në jërë ndodhe që në varet protokollet që i kanë, mund të bëhet gabime. Por, më kryesori është dhe thonë, asësi në përbarnatore edhe pacientet të mos marin të një antibiotik, pa mos u konsultuar me mjekunom edhe infektologut. E të? Shifë atë, të ndërlidhe ma që tha paraprakisht, nëse inflamacioni gjithmon ka qenë shpëtimi, faktisht, kush e inflamacioni? Inflamacioni është e përgjigje organizmit, përgjigje mirë e sistemit imun, për të zgjësuar një shkaktar. E vetëmja herë në kohës fundit, në këtë mjekësi moderne që i themi, më thënë që inflamacioni ose përgjigje imune neve nuk në konvenon të jetë shumë e fuqishme. Ditën e 8 në gjanë kjo stuhje e citokinave. Ose? Kjo është si përgjigje... Dalja e mekanizmave ose ushtarve mbrojtës në qarkullim. Shpërthimit, me thëmë, pasi agenti ka lëshu toksinat e vetë, agenti SARS-CoV në qarkullim, automatizme dhe organizme i bënë një përgjigje të furishme. Në këtë moment, diçka fillon shkon keqë. Me automatizm që në fillim, inteligenca, intelekti, profesoriati e kapi edhe e pam nëse, me thonë, u dishtë japim doze shumë të larta të statinë, me thonë që të blokojmë përgjigjen imune. Gjithmonë kundër kortizonit kemi qenë kundër. Po këtë herë kortizonit japim, me thonë, me bollëk, përshka këtë dumë që të bëjmë një përgjigje imune nga organizmin shumë butë. E vetëm e herë që përgjigje imune, organizmit e vrullshme, nuk në himë po. Gjithë të komplikime sistemike që në bëhet nga citokinat. Citokinat nuk du të flasë, me thonë, është emision i cili do të mendojnë njëket nga masa, nuk du të futëm në këshu shpjegime, nuk mund të thjeshtësojmë këtë terma, edhe le me kaqë. Nuk du të futëm ma thellë, të kryojmë huti, me thonë. Se mjaftë më njërzit të derim tani i flasin për sumamedin, për pancefin, për dedimerin, për feritinën, me thonë, gjithë e mbo profesora. Edhe ka njëherë e ka lexu atë definicionin, ka mundësi që edhe mjeku mos e ditë definicionin dhe e thotë, unë e ditë i se dishë. Dhe thënë, mos flasim për termë, se kjo punë u zbërthi, zgjati shumë. Askush nuk e mendoj që do prolongohi ka gjatë. Ne e mendojmë se do jetë punë datësh. Djelë rizje pare, djelën qëshorë edhe virus i ikën. Por si duket, edhe qëshorit tjetër, do ngelimin me thonë, duke pritë djelin. Atër, në base, nuk përdoni këto termi, që pajtuam edhe me ju, se nuk është edhe hera e parë, që po është e vërtit që edhe vetë populata më veqë është informuar, kemi rjetët sociale, po ledzojmë edhe për trajtimin edhe, por kemi dilema të shumë ta. Rjetët sociale kam bërë një hutit jërë zakonshme. Në momente të caktuara, ose pas ca ditve, dheri sa mendojmë se gjithë shka është regull, aty po... Kjo është që e deri atëherë është ajo faza cilën organizmi mbledh këto 7-8 ditë të parë, sa bëhet inkubimi mjoftuar shumë i virusit, organizmi mbledh informacionin mjoftuar shumë, edhe organizon mekanizmat mbrojtës për t'i bëjë një sulm. Edhe këtu diçka shkon keqë. Kjo është, me thonë, këtë që thash, kërkohet në këtë fazë një përgjigje e ullët nga sistemi imunë. Edhe përgjigja është genetike, me thonë, përshkak se kemi një virus për para.
çdo organizëm sillet në stilin e vet. Do thonë çdo njëri ka atë kartën gjenetike të vetën. Dy njerëz nuk i gjen me një kartë gjenetike. Edhe çdo njëri manifeston në formë simptoma ndryshme, në formë të veçantë. Bilem kulmi është që nuk dim nga i përgjigje kanëherë nëse preket çifti, njëri preket, njëri spreket. Kemi raste që prek gjithë shtëpia, po kemi familje të cilat kemi raste vetëm një person, vetëm një antar, në gjithë familjen. Po. Vetëm një antar. Madje edhe ose një fëmijë është, tjetri nuk është. Interesant. Fëmijët janë fëmijët llogaritën kështu në këtë fazë shumë të sigurt, për shkak se në zinxhirin transmetues fëmijët nuk janë prezent. Nuk transmetojnë. Fëmijët mund marrin nga territurit? Po. Territurit janë shumë shpërndarë. Mendoni se fëmia nuk mund të në zinxhirin transmetues nuk ka fëmia fëmijën apo si fëmia fëmijë mund ta infektoj? Mund ta infektoj shumë pak, po fëmijët për fatin e mirë nuk manifestojnë. Po ti shohësh gjithë protokollet që na që fëmijët nga 6 vjet deri në 90 vjet janë në për çerdhe në për banka të shkollës, edhe zinxhiri transmetues tu është shumë i kufizuar. Nuk është bë studimet e kanë thonë këtë, studime shumë relevante, ndaj edhe shkollat janë të hapura për kategoritë veçanta. Më thonë, fëmijët nuk kanë vogël nga se ende ndikojnë nga prindërit, nga mësuesit apo si. Fëmijët nuk kanë pesë në zinxhirin transmetues. Fëmijët vetëm janë kështu bartës horizontal. Fëmijët vetëm marrin, krisisht marrin. Po të miturit ose të rinjt? Flasim për fëmijët. Miturit nuk ka grup, për virozat nuk ka grup të miturish. Me thonë, kemi këto... Kemi të rinjë, doktor, që më tepër ata në fëmijët, thate dhe ju, të rinjë janë problem në vete. Nuk janë përqyrtuar të rinjë, të rinjë bëjmë pjesë të 80% që para prakisht që e thash. Asimptomatikët. Këto të me thonë... A janë të rizikshëm këta më tepër? Këto janë mësë të rizikshëm. Këto bon shkaktar të paditur ose një vrasës i heshtur mrenda shpis. Nuk di ndë njëri që dërim sot të kem taku, thot pritë se shkëta vrasë nonën, babën, gjyshin, s'kam pa kështu të më thonë. Në për filma edhe ka, po mjetën reale, mesin tonë nuk ka. Duke mos respektu masët, duke mos respektu këtë distancën një dërim dimete, duke mos mbajtur higjenin në nivelin e duhur, më thonë, higjenin e shtuar, jo të higjenin minimale si njerës, tani që është rritë alerti, ne me një farforme, miqët tonë bëhën në frasës mërënda mjetë i shpisë. Nisioni më rigoroz në këtë ma jashtë në këtë shprejhje, nuk dhe thoi ashtë të porë regullë. Jo, me thonë shifë, gjdo krim ka autor. Edhe ka ndërmjetësos. Kjo është një krim rënda familjes. Jo, ndërlidhëm ku ka plot për shemë pacientët cilët vinë, në moshë që janë, se do të dini që ne në spitali kemi këtë pacientët me komorbiditetet të ndryshme që përmendi, me zemër, smundje shqitjerit, kanë smundje kronike, ato e me të vërtet kanë edhe smundje të rota. Apo mundin edhe atyre t'i dilin në ndihmë, kur ka nevoj, që nuk janë prekur me COVID, edhe ajo është problem. Shifë, mjekët klinicist janë në detyrë. Më thonë, ne kemi hapë repartë enkas për smundjet gastrointestinale, pulmonare, nefrologike, pjesë kirurgjike nuk është e prekur, më thonë, gjithë repartë i smundjeve interne është në kryet të detyrës. Me koronografin, me thënë, gjithë metodet diagnostike janë funksionale. Punon në sistemi termini im, gjithë njërzit, ndoshta mund këtë nëjë vones, se gjesh termini sot për nesër, pas njërës ka tjene mundshme sot për nesër nga fluksion. Edhe në kushte normale, për shemë dhe shpritur, por ama gjithë shërbimet në nivel spitalit të jepen pandër pre. Unë vinë nga kujdestaria, me thënë, herë kujdestaria e fundit ka tjene në pjesën internistike, nuk ka tjene në pjesën COVID. Ka pas raste nga më ndryshmet. Me thonë, funksionon gjithë shka. Kjo është një funksionim perfekt. Pakës më herët fidhim, doktor, ju theksuat se personat e prekur me COVID deri në 14 dit cikli jetësor. Jo, një sekund. Cikli jetësor i virusit. Në regullë, unë vetëm e mbajta me në 14 dit që dhe prandaj edhe më kujtuat ju pjus. Se tani edhe pas 10 ditve po i lëshojnë, dhe me thënë, edhe në punë, edhe i largojnë nga karantina, ose nga izolimi. Pas ditës të tetë... Por qka vo me ato 21 dit që përmendëshin në fillim? Pas ditës të tetë, shifë në fillim, ishim... Endet pa njohër, tash gjithë një më tepe për njoftoni me virusit për më duket, po. Gjithë një abdetuami me... Ndë një gjithë të rej, po. Revistat më të mëdhaja që kanë studimit që janë shumë serioze, edhe këto flasim me fakte, me thonë, bas ditës të jetë, nga filimi i te këto asimptomatikët, bas ditës të jetë, me thonë, virulenca, ose rëja, ose shpërndarja, është fare pa konsiderueshme.
këtu duhet të kthehemi dhe momentet atë që tha doktori me personelin, ne duhet bëjmë një reorganizim, ai që ka dalë me një test pozitiv, më thonë, nuk ka 20 ditë çfarë do rishpi, do kthehet në punë, më thonë, momentin kur simptomat kanë marrë fund. Ajo lodhja, pas ditës 5, pas ditës 9, kthehet lirisht te vendi i punës. Normalisht që të mbaje maskën, distancën, doreza, higjiena, gjitha këto. Ne nuk mund të lejmë, më thonë, që të bëjmë një boshllok. Boshlloki është më i rrezikshëm se sa një individ i cili është i kontrolluar suspekt. Neve na enden gjatë edhe të majtë, gjithandaj kemi njerëzit që se bëjnë hesap këtë punë se ekziston. Bilem edhe të bënë moral, që këto raste që janë asimptomatike, që kanë dalë me test të konfirmuar pozitiv, pas ditës 8, nuk duhet ta kenë gajlen. E theme për gjithësit ma. Doktor, mos të ngeli borsha të në shikuesve të cilët ka nevoj të dinë, dhe me thënë se të mbrinë, nëse eventualisht janë të smur nga mjeku am, ose të konfirmuar me COVID, por në gjendje të rëndë, ku është ndihma e shpejt, apo si i transportojnë këta persona, për shembol, në qendrën e juaj? Kërë thoni gjendje të rëndë, dhe me ndohet gjendje rëndë për spital, nëse o gjendje rëndë për shtëpi e diqka tjetër, ashtu që ka rase që cilët rekomendohet të meren edhe në shtëpi për arsijet të ndryshme. Kemi kontakte në shumë mira me shtëpin e shëndetit të Tovës edhe me ndime në shpet. Ato i shërben, kanë ekipe ku kanë veshje speciale edhe shkojnë i shërben. Por besoni se ka pacientët cilët janë me COVID edhe thrasin ndihme në shpet si thirje urgjente, dhe dhënë ajo nuk hinë natë. Edhe tani këtu formohen ato konfuzitetet. Rasti që është i rëndë, nëse thoni ju, ai do të jetë në spital. Por ka raste që infektologu e shkruan terapinë, sa ai duhet ta marrë brenda disa ditëve, që mandej përsëri duhet të vitë konsultohet. Nuk mund ta marrë më tepër se 4 ditë, se duhet të bëhen përsëri analizat. Ato i shërben, domethënë, shërbimi vizite shtëpiake. Ajo si thirrje urgjente, pacienti i cili ka temperaturë është me COVID. Domethënë ka edhe keq përdorime. Po unë jo se u dal mbrojtje kolegëve nëpër të repartës vendimeve të shpejt, po duhet të dinë se ato kanë ekipe speciale për COVID, edhe për transport, edhe ku intervenojnë, edhe kanë raste tjera ku nuk janë COVID, ka raste infarte, sulme, të ndryshme, çdo ditë ka, ato janë normal. Ashtu që duhet të kuptojnë edhe ato pak, si tani edhe këto shërbime me dërtet, nuk them se janë konfuze, po duhet të dinë, ka disa edhe nuk u tregojnë, ka madhështu informata, kanë shkuar në shtëpi, nuk u kanë dhënë informata se ka pozitiv. Në thonë, nëse vinë e personeli mjetësor, kur është COVID, ato du t'jenë krejtë të izoluar. Me gjithat, me ndoj se në këto rethona, gjithdo mjek duhet jetë dhe të shef një pacient potencial me COVID. Po tani, gjithdo punë që punojmë spital, maska pa tjetër, por ka edhe një sistem tjetër që duhet t'jesh komplet i me mbrojtje. Ju jeni gjatë gjithë kohës me skafander, doktor, me atë veshjen? Apo, si? Varet nga zona, tani, me thonë, nuk pun të bëjmë gjithë kuqë, ose zonë ndaluar. E kuqëja, me nuk kuptun të ndaluar. Në cilën zonë jeni ju më shpesh? Ku ka nevoj? Ku ka nevoj, me thonë, ku... A jeni shpesh në atë veshjen e rënd të izoluar? Po, kjo është shif, kjo është uniforma e vitit. Po. Nuk e du njërësit. Edhe ajo ushtari që shkon, me thonë, që në vijën e parë, me thonë, nuk e do atë veshën prej metali, edhe atë mitrolozin e rëndë, po e ka për hise. Me thonë, ka zonat që janë të sigurta, që janë jeshile, që mund të rrish si studio, po ka zonat të cilat janë zona pune me pacient të kontaminuara. Këtu duhet kemi kujdes gjithë. Kujdesi vlerësoj se duhet shpërndahat jo vetëm tek neve, se ne nuk kemi liqëbërësit, po duhet shpërndahat dhe në celulën e fundit, me thonë, delit e i fundit. Nëse çdo kund do ketë një distancë në respektim të regullave, nuk do në vinë të puna, dherin këtë dërgjë që çdo ditë të lecëm këtë bilans, me thonë, me mbi 1000 të infektuar, me një vdekje me satare 20-30, 30 ditë, ka 20, bëjnë 600, po 30 ditë, 40, bëjnë 900, 30 ditë, nga 1000, 30.000, me thonë, të janë shifra maramense, edhe nëse ne do vazhdo me këtë itinerar, politik bërësit, me thonë njerëzit që e bojnë politika shtetërore, me ndojnë se me automatizëm dhe duhet me ndojnë për një stopim, për një lockdown, 2-3 javor, që sistemi shëndesor të rimer vetën. Nuk duhet bëj pesimistin këtu, përshkak se gjithmonë bëj pjesë të grupa e optimistve, por ama duhet jemi kushient,
Është edhe sezonat të cilët presim shumë misafir, më thonë, kuptimin e janë festat ortodokse, njerëzit të thillohen. Janë festat e fund vitit, më thonë, që nuk ka një familje nga popullata jonë, që nuk pret një familjar i cili nuk i ka ardhë di sezona. Si ka ardhë sezonën e dimrit tjetër, nuk i ka ardhë në verë, tani e pret. Nëse ne shkojmë me këtë itinerar, atëherë duhet t'i humbim këto miqët tonë, Doktor, pulmolog jeni, duhet brengosem për këtë kolliqe me gjithse. Jo. Tani më kafit, atë nuk dhja shprej maskët. Jo, jo. Tani të më thonë, është të qëdit... Qa kolliqe është, rizikshme apo jo, doktor? Jo, sinqerisht, për fejtësore. Ti di se jam me kolegë, me juve jam. është si për fejtësore, mosu vinë sikletë. Më qëcua, sa dhe këdo, po. A duhet të kem nevojt shkajtë e mjeko, po jo? Ti do mbash relatën si e ke pas. Ne nuk duam ndërhim që të prishim të rëzim. Rregullisht, po. Ka fundimi i emisionit, do doja dhe me thonë atë që ju me ndoni se është shumë e rëndësita dhe gjojnë shikuesit e provitës, dhe eventualisht do doja për vaksinën e aqë pritur, por si disa do kemi kohë, dhe nga regjia më bëjmë e dje se duhet të ndërprejmë emisionin. Pra ju lejuve me minutat e fundit, ose minutin e fundit, një mesaj, një mendim të juajnë, ose diçka që ju flenë e zemër për të ndarë me shikuesit e provitës, si pulmolog dhe si mjek ose koordinator i qendrës COVID në Tetovë. Të shpresojmë se vakcina të filloj së më parë, edhepse ka dhe të dhënat koha e vakcinimi nuk është e përshtatshme tani, nëse kemi edhe viruset tjera, do të nga ngatroj pak punët, por do të ndëgjojmë ekspertët që ka thonë, në di që ajo do të krije punë të madhe, do të nga leraksoj edhe mjekësin, por edhe krejt jetën civile të shtetit të tonë. Pa, doktor, krejt për fund? Jo, gjithshka që është këllqenë është ashtë. Me thonë, këtë kam thonë dhe e rithem. Vaksinën e presim, vaksinën nëse nesër në vinë, neve nuk në vinë nesër, ne jemi në grupën e vendeve dita, ose nuk i di më stëmë tretë, se s'kam qef, neve vaksina do në vijë vaksina pak me vonesë, nga dita që do vijë. Duhet një kuadë shumë i mirë për të shpërndaj këtë, për të implementu. Pastaj, nga momenti që merët vaksina, të nesër në tjetër, nuk je qitetar i lirë, edhe ajo Red Bull të bënë me kra, po do 4-6 javë që kjo vaksina të filloj të bëjë atrakcionin që organizmi të identifikoj këtë virusin edhe momentin kur të vi virusin pas vaksinës që të ketë një sile pak më normale, ne edhim silen e organizmi tonë nëse vaksinohet me një vaksin, për shkak se brezim, edhe brezet shumë para muja në gjithë vaksinum, edhe falë zotit kam funksionu shumë mirë. Pesimistët dhe duhet të ispostojmë cepë, mos u japim hapsirë, gjithë njerëzit që merë me konspiracion të pa konfirmuar, se këtu çdo i ditë ka një informacion, super informacion, shqyqyr zotit me thonë, veç që vaksina ka fillu mos shpërndahet në por kretë qendrat evropiane. Falimderi, doktor, ishte krasi që kemë në studio. Ishte krasi që shpërndajtëm diçka pozitivë. Përsoj që po, se të gjua mjaftë informacione, ju falimderi, doktor. Falimderi, që shpresoj se në një të ardhme shumë shpejt, sidomos kur kam nevoj për pulmolog. Besoj këtë dimër e mbyllim, dimër një tjetër, që me shëndosh. Pas janari diku, doktor, shkurt, falim derit, po. Shikues të ndëruar, ndoqët edhe këtë emision Provita, i drejt për drejt si zakonisht, shifemi të në nërshme me temë dhe të vëtuar tjetë, pra qëndroni me Provitë.